Hej miq, përshëndetje. Unë jam në kërkim të një menaxher shitje. Edhe kam nxjerrë një njoftim në disa portale të ndryshme dhe tani më mori dikush në telefon, ishte një agjenci punësimi. Edhe më tha, përshëndetje, mirë ta shikova, ne do të ta gjejmë atë të mirin durin, kemi eksperiencë gjithë këto vite, punoj me kompani prestigjioze shumë të mëdha, edhe neve jemi persona të duhur, edhe ne do të ta gjejmë patjetër atë që kërkon. Okej, kështu dukshin shumë premtues. Më dërgua një email me prezantimin e kompanisë së tyre, ishte dizajni perfekt, website i perfekt, ti thu, plako këtu, boka nomi, tha shqyqy i gjeta, dhe fillova të i thoja vete sa me fat që jam që i gjeta. Kjo është kompania që mu mungonte, kompania e rekrutimit, e cila mua do më gjej staff. Yes! Edhe folja të që me gothat në telefon, ishin dy gothat shumë simpatike, shumë të mira, shumë të cilshme, shumë të artikuluara. Edhe i bëj pyetjen e dhe i thënë, po, më pyesni qa keni nevojë, se me që më kërku takim, takim në bëra në Zoom, sepse nuk doja që të argjoja kodet atyre dhe time. Edhe i thënë, po, qarë ju duhet? Njo, thënë, e s'kena pyetje, thënë, tregun pagesën, që gjithë e kanë të kompanit e rekrutimit, e kanë një pagi gjysë, gjithë e kanë. A i tjep 3-4-5 opcione, variant stafesh, ti, a i që të pëlqen, ti e mban 3 muaj dhe, dhe i në 3 muaj e mbajnë garanci dhe ti bën pagesën një pagi gjysë bruto. Është po shumë mirë, perfekt, si që mi më tregu. Po, më thuaj, qa pytje ke? Po, ja, s'kena ne pytje. A, po mirë, okej, okay, për qa ju duhet? Po, ja, ti nëse kena i pytje. Po, i thashën, ka më pytje, po, qa kompanije ka më? Se di, tha, se di, ku ti janë, tha. Marketingu, tha njëra, se ishim dy gotë. A, thashën. Po, njoftimin që unë kërkoj agent menaxher shitje, ku e pat, e pas në filan portal. Po, hë, qarë e lexove, e studiovemi, jo, tha, e pashi që kështu për ciptasi. Aha. Ti e ke parë për ciptasi dhe prandaj s'ke pytje, se normalisht kush di, bën pytje. Kur s'di, thot, jes, ose jam plotësisht dhe akord me parafolësit. Ose më pëlqyn gjitha, kush di. Kush nuk di? Kush di, thot, e i shikot, më pëlqeu kjo gjë, ose shikot kam pytje për këtë. Dhe çështja ishte që këto se kishin studiu fare, nuk dinin fare asë më batë qarë bëjun, asë pëse e kërkoj, asë qa kompanije kam, asë si gjë, asë gjë, asë gjë. Njoftimin tim se kishin pa fare, asë nuk më kishin studiu. Thash, po pëse më hargjon një kohën në gutë, pëse më hargjon një kohën, pëse nuk studioni, pëse kur takon një klient, sepse unë përta isha klient, pëse nuk para përgatiteni. Që që bëjë thirje gjithë dhe ju lutem, përgatitu një për para klientit, mos ja merë një kohën klientit, mos ja hargjon një kohën klientit, përgatitu një. Thirja fundit, këto dhe shumë të tjera, neve do t'i analizojmë në datën 28 dhe 29 prill, në I Love My Business, në Palatën e Kongreseve, ku do trajtojmë fenomene të tilla, të cilet janë posaçërisht për stafin dhe për biznesin tuaj. Aty ku je, në atë moment që je, ti do shpërthesh. Përshëndes.